Në ditën ndërkombëtare të durimit vullnetar të gjakut, personeli i Spitalit Rajonal të Fierit ishte bashkuar nismës Dhuro Gjak shpëton një jetë. Nevojat për gjak janë më të mëdha se qeset që posedon banka e gjakut, duke qenë se krahas nevojave spitalore, numri i fëmijëve talasemik është shumë i lartë në rang qarku. Andrea Dollaku, ndrejtori teknik i Spitalit të Fierit, tha se shpesh herë janë përballur me mungesa të qeseve të gjakut për të mbuluar shërbimet spitalore. Sasirat më të mëdha të gjakut i konsumojnë të smurë talasemik. Si një smundje që të vetëm mjekim simptomatik ka marrjen e gjakut. Pra, pa gjak ata nuk mund të kenë jetë. Aksidentet e shumta që ndodhin në rrugët tona na harxhojnë një sasi shumë të madhe gjaku, por edhe nosologjitë ndryshme, smundje të ndryshme të cilat e kanë domosdoshmëri marrjen e gjakut. Mjeku i Bankës së Gjakut Dashamir Bana i cilësoi situatën kritike kur tha se numri i fëmijëve me sëmundje talasemike shtohet çdo vit. Fieri është një zonë hemoglobinopatie që ka nevoja të mëdha për gjak. Në këtë ditë të sotme dhe ne si institucion spitalor jemi angazhuar për të dhe kemi sensibilizuar të tërë personelin të lartë dhe të mesëm brenda mundësive, kuptohet, që të dhurojnë gjak pasi dihet që një qese gjak shpëton një jetë njeriu. Personeli i Spitalit të Fierit është institucioni i tretë që dhuron vullnetarisht gjak, edhe pse gjithmonë gjendet një zgjidhje për të mbuluar nevojat spitalore me gjak, 10 herë më të mëdha janë nevojat për të sëmurët talasemik, ndaj thirrja drejtuar qytetarëve për të qenë dhurues vullnetar, vijon të mbetet kryefjala e çdo banke gjaku edhe në ditën botërore të dhurimit vullnetar. Ndërkohë gjak ka ndhuruar sot edhe disa të rinj në qytetin e Gjirokastrës, duke marrë shkas nga dita ndërkombëtare hemofilisë. Për të ardhur në ndihmë pacientëve në nevojë dhe atyre me sëmundjen e talasemisë, kryqi i kuq i Gjirokastrës dhe LRI Gjirokastër kanë ndërmarrë këtë fushatë durimit të gjakut, duke i bërë thirrje komunitetit të bashkohet nismës. Muajt e verës shënojnë edhe muajt më problematik për qendrat e gjakut, pasi numri i dhuruesve ulet ndjeshëm, bashkëmetoj dhe durimet familjare të bëra kryesisht nga familjarët e pacientëve që kryejnë operacione të planifikuara, ndërkohë shqetësuese janë edhe rastet në rritje të aksidenteve gjatë sezonit veror, të vështira për t'u përballuar nga rezervat e bankave të gjakut.